Faleminderit zoti kryetar, nderuar kolegë deputet në sallë, edhe ju deputet tjerë nga ato që jeni, katë parë në katë dytë. Nuk ka hipokrizi më të madhe për këtë sallë dhe për shqiptarët në 30 vite post-komunizëm të rrekemi sikur po bëjmë namin me ligj falso për Institutin e Studimeve të Krimeve të Komunizmit. Nuk ka hipokrizi më të madhe, kur ky vend, në 30 vite post-komunizm, të rënies formalisht komunizmit, komunistët kanë lulëzuar majat më të larta të pushtetit, duke ka përcyrë Ilberin, nga dera e mizalist në pseod opozitar, dhe nga i kamp në kampin tjetër, vetëm për të përveçuar të mira materialet të pushtetit. Nuk ka hipokrizi më të madhe, që kur nuk patën keltje burra dhe gratë e kësaj sale, të ndaheshin me ligjë nga e kaluara komuniste. Jo vetëm ne, zoti Gjoni, por dhe me herët disa kolegë tjerë kanë guxuar në këtë salë të sjellin ligjë për ndarje reale të shoqërisë nga e kaluara 45 vjeçare komuniste. Por, komunistët që kanë qeverisur këtë vend në ndrejtimin e forcave qeverisë kryesore politike të 30 viteve, e kanë dreqin bark, ju dridhen leqet e kamës për të kaluar në pisë tyre, sepse i kanë shqit shpirti shejtanit dhe kanë aportuar mrena familjes. Nuk ka hipokrizi më të madhe, që dy rezolutat qilë të Evropës, 96 dhe 2006 ishë kërkuar parlamentin shqiptar, të dënoj krimet e komunizmit, dhe komunistët në këtë salë, kur s'kanë guxuar të bëni gjatil, qofte dhe formalisht, ne sollim i ligj këtu, që të nalonte dërdëllisje në emër të qytetarëve shqiptar dhe krekosje në pushtet në emër të votës të qytetarëve shqiptar të mëkatarëve të 45-19-s. Ju rrëzuan. Edhe më përpara është rrëzuan në këtë sallë i ligjit tillë, sepse spionët e sigurimit dhe mëkatarët e Partisë së Punës kanë karamelën në fyt dhe majnë njëri tjetrin, si dy anta e saj veglës që shqiptarët i thanë peshore. Sa herë ilkundet barra një krau, e mështet krau tjetër. Po pse nuk duhet të dinë shqiptarë se qëfar ka ndodhë në 39-24? Qëfar fshihni? Qëfar ka për të fshehur të shqiptarë, të qytetarë, të ata që kanë linë në 10-19 dhe sot janë 30 vjeqë? Pse duhet dinë akoma ata që ka heroj imaginarë, që ka epope, që ka trima imaginar që presin plumat me dorë, ka më turp, pëse si o të regoni eksakt, numrin e atyre të njerëve të ranë në luft, 1.121, dhe kam respekt maksimal për ta. Pëse thoni a 28.000, kur keni pas 20.000 partizan, 8.000 nga i gjetët. Pëse degeneroni i komp, kur thoni 20% e ushtrisë nga 75 që ka vra, me 350 armiq. Në spasimi kënë trima, e kam thënë dhe herë tjetër në kësat. Thonë në realitetin. Qëfar ju trem nga e kalura, 39-25, që kërkojnë të aboni me ligjë, të afrenoni me ligjë, e të thoni historie dhe të filloj të lezohet nga dita që hynë Tiranë komunistët nga Elbasani. Erdhën nga Sauku, nga Krapa, edhe u vendosën në për rezidencët e atyre që i kishin shpia duke i degdisin zërë për jashtë. Nga 25-19, pëse si hapë një letrat? Kemi dy institucione, formale e hipokrite, një autoritet dosjes që kërkush nuk u zonë, shkoj, pa leke ka, të pysë ato autoritet për të kaluar në ti nëse se manë menë. Unë nuk besoj që ka që budalesa se manë menë që farë kanë ba. Eshtë 1.415 burra dhe graje në ullë në këtë salë nga prishja formale e komunizmi 31 marsi i 91. Kur s'kanë guxuar të drejtohet? Disa fshihen si struci nga komisioni të njerit me zini. Disa triumfojnë me letra falsot komisioni të njerit Bezhani. Të tjerë thonë që unë e kam kaluar filtrin, se kam qenë kalë. Unë nuk kam më kate nga e kaluara. Po nëse s'keni atëherë, hajtë ta morin dhe shqiptarë që ka ndodhë në këtë vend. Edhe nga 25, në 90, por dhe 39, dhe në 25.
Një histori e errët për një vend 108 vjet shtet. Një histori e errët për një vend formalisht pluralist dhe demokratik në to 30 vite. Çfarë mkate shkeni dhe çfarë u mban peng? Unë nuk e di. Ju të patën formalisht pjesa dërmuese e të gjithë të pranishme të kësaj sale, deputet prej 31 marsit 91-shit, po këto të sotmit, unë nuk di që të keni shkrep dy fek në luftë, edhe pse në 5 maj, 6 mëtetor, shof veteran, 55 vjeç, që kanë linë 60-ën apo 70-ën, kur lufta kishte 25 vjet, që kishte marru, edhe ne jemi veteran. A kujtojnë se qenja veteran është me trashëgimi, me që ka pas babën në luftë, apo spion degë a kryetar korporative, me nënë që edhe kjo vetë është veteran. Unë do të kërkoja që ligjit të shifej, më thellë, të mos kishte ndrojti asnjë lloj komunisti që është në këtë sallë e që ka qenë në këtë sallë. Kënë qeverisë Shqipërinë 30 vite. Në 10-or e një anar shkurt mars në atë ishit, 80% i spektrit politik që qeverisës të këti veni është krijuar nga ishit e asaj partije. I pjesë në zyrtra Mizalis e tjertë thirrë skutave nga sigurimi shtetit. Pse duhet që akoma fëmijët tanë mësojnë një histori falco, mashtruse dhe gënjeshtare. Një histori të rrëmë, për çfarë, kujt i shërben? Kujt i shërben? Të bëhet një studim edhe për periudhën 39-45. Çfarë ka ndodhur? Ta dinë shqiptar, sa është luftu, me cilin është luftu, kush ka luftu, cilin anë ka majtë Hasani e cilin anë ka majtë Hyseni. Kjo në shtë të të pristë në rrugë, edhe ringritjes me dekorato falsot presidentit Republikës kohëve të fundit të gjithë jetarve të partisë komuniste nga 20-ishi dhe në 25-ën. Do të pristë rrugë edhe për të personifikuar autoritetet më të lartë të shtetit sotën me Vojekushin, me Qemal Stafën, ku diu, me Margarita Tutulanin, me Kristajin e Merallë. Kristaj Tutulanin e kam fjallë. Ndaj, do të ftoja edhe propozusit, nuk është një ligj që bëhet nami dhe në e silë një salë për sankcionuar datën dhe që këj institut me aqë pak njerë sa ka, me aqë pak budget sa ka, në rronë varsi, nga qeveria kalonë varsi të kuvendit. E të kujtë, të ati kuvendit që dy herresh nga Këshilli i Evropës edhe nga Parlamenti Evropian, i është kërkuar që të ndahet me ligj dhe të ndahet të pak të moralisht nga e kaluara erë dhe i regjimi vrastar 25 vjeçar. Unë nuk e di. Absolutisht, nuk mund pa e gjykoj të gjithë deputetet e mazhërancës. Por, nuk di çfarë ju man lill dhe pse nuk shkoni për të parë nëse keni qenë dvarë apo jo nga jo strukturë famkeqe që ishte gjotinë për shqiptarët në 20 vite. Unë kam këtu i letër, e kam marë pa pagesë, kam aplikuar në korrik pa marë mandatin të 2017-ës. Do t'ja kërkoja çdo deputetit kësaj sale që i përket datëlinjes 1974 edhe poshtë. Pra ata që kanë qenë 16 vjeç në 19-ën e kanë pas të gjithë predispozitën për t'ja shit shpirtin drejtë. E di që është majtë penga 2, 3, 4 kapo komunistës që kanë drejtuar spektrin politik qeverisës t'i veni. Sepse kanë qenë pistë në kaluar në tyre dhe kanë dërdëllisht në post-komunizm në këtë salë, herë si kur luftojnë komunizmin, e herë si kur dekorojnë komunistat, e vdeka me shpejlan rahat, asë në varë. Nuk ka më hipokrizi që sa herë vjen fushata dhe dekorimet në valë fushata janë, ata të cilët nuk kanë janë komunistë pa futur brena, sofrës tyre, shpijës tyre, kryesive që drejtojnë partitë të tyre, të dërdëllisi si antikomunistë, dhe shqiptarët e majnë menë mirë luftën imaginare, falco dhe hipokritet komunistave kundër komunizmit. Nëse duhem të japim shqiptarëve një realitet për historinë e këti vendi, që se kemi bënë, dhe me drejtë, zoti Gjoni, dhe të morim për sipër, jo historian të shkruin historinë, jo të shkruin, zoti Gjoni, jo, morim për sipër, jo historian të ambrojnë falsifikimin e historisë së 50 viteve, sepse ju djek shumë, po t'ju kriset plaga e zvërtetës, mendojnë që kullojnë gjak.
Ndaj, do t'ishte nërtë një kuvendi që t'i vihej fund pas 30 viteve, një hipokrizi bajatët pështirët kësaj sale dhe t'i lufte të dakordësuar mes komunistëve të partive që kanë qeverisë këtë vend dhe që hingëllinin të mrapa, që të kryohej një institut që realisht të studion të historinë e Shqipërisë 39-90. Të dilnin të vërtetat shesh dhe shqiptarët të mësonin historinë reale të këtij vendi edhe në 5 vite luftë, edhe në 45 vite komunizëm. Nuk besoj që është qameti ma se ikim 15 spion sigurimi nga elitave një marse politike e këtij vendi. Asë sepse ikin 3, 4, 5 apo 6 drejtues partive politike e këtij vendi. Mirë ju bëhet shqiptarve, ju hiqet i gurë nga qafa dhe ata fëmijë që nuk kanë lidhje, por kanë lindë në 10-tort, 90-të së mrapa, ta dinë realisht se kush i ka qeverisë edhe në 45-90-ën, por ta dinë realisht se çfarë klonësh dhe palaçësh teatral ka pasur në këtë salë që gjoja kanë qeverisë shqiptarë në post-komunizm. Ju faleminderit. Faleminderit zoti Morizi, fjalën